Jo vetëm Zoti Berisha, pa asnjë politikan nga ato që kemi parë në 30 vite nuk do të ndihet kaq i sigurt në ato që ka sot. Por më tepër që besoj që do kemi aq shumë procese më përpara dhe nuk hyte ato që po bëj se kishte shkruajtur një artikull shumë interesant të Fit Dervishi ca ditë përpara, nuk po bëj ato orakullin. Për gazetarët që bëjnë orakullin, pa. Besoj që jemi fiks përpara këtij momenti ku mendoj edhe ky kuvend thjesht është një tregues dhe një tentativ që Berisha të konfirmoj vetën si një aktor i rëndësishëm politik i vëndit. Pa dyshim dhe ajo është i vetëdijshëm për kufizimet që ka dhe vështirësi që ka, por mendoj që Kongresi e konfiguron atë si një lider për te metave dhe problemeve që ai përballet, qoftë në nivelin personal, qoftë edhe në nivelin partiak. Dhe mendoj që mesazhi këtu ka dash të jetë. Përveç asaj, sigurisht ka tentuar edhe një rikonfigurim të pozitave të veta brenda partisë. Jo sa i kishte nevojë për këtë rikonfirmimin ligjor, por kjo shkon përballë një situate krejtësisht paqartë juridike. Pra, pse kemi një paqartë juridike, më shpjegoj pak. Po pse kemi një parti që s'është parti dhe kemi një parti që është parti po s'është parti. E thën thjesht, Berishën kemi që ka një parti por që ligjërisht se ka, grupimi tjetër ka parti po s'ka njerëz. Dhe praktikisht kemi edhe një tret që mundot luajë që është bashkë. I treti jo, i treti janë të deputetët që s'diku çkojnë. Deputetët dhe pavarë. Të pavarë. Një pjesë të atyre i vlerësojmë, thënë dhe të kanë majtë qëndimit dhe një tozë në nivel personal, po kuptohet, ndikimi tyre në nivel personal për balë një loje kaqë madhë është zero dhe nga njëherë ndoshtë e jebë dhe kundre efekt. Për mendimin tim, mungesa e statusit juridik e bën gjithë këtë shfaqje që e cila në fakt nuk është si ishte për të injoruar në kuptimin. Më thënë, duam s'duam ne, Berisha ka thënë disa herë dhe ne gjithë e dim që ai nga pikpamja e mbështetjes si individ gëzon mbështetje shumë të madhe. Hajde të ta diskutojmë më të madhe, më të vogël diku tjetër, por gëzon shumë. Në këtë kuptim, nuk është një faktor politik që duhet të injorohet. Absolutisht është gabim ta injorosh Berishën. Dakor, këtë pretendim kanë bërë edhe deputetët e tjerë. Po ta japun fjalën. Ja vetëm një minutë, se unë po i tashom. Kjo do të thotë që problemi që ai ka, aspekti juridik është për mua pengesë e madhe, sepse nuk do ta lejoj. Dhe unë mendoj që paqartësia juridike do vazhdoj të mbetet në terren për një kohë gjatë dhe për mua do duhet të ketë një vendimarrje të guximshme që ose të vendos krimin një parti tjetër, sepse në fundit nuk ka lidhje me Partia Demokratike, ligjërisht nuk janë ata, nga ana tjetër faktikisht janë ata të tjerët. Praktikisht njerëzit nuk dinë se këtë të shkojnë te Partia Demokratike, po kalem tek votuesi. Nuk po flasim për militantin klasik të një partie, sa ato do i shkojnë mrapa deku të vdesin. Po flasim për atë shtresë që të bien pushtet dhe të rrezon nga pushteti. Dhe betejë më e rëndësishme që kanë këto gjithë të forca, sidomos forca që sfidon pushtetin është kjo. Fitojnë mbështetjen e klasës gri, ajo klasë e cila nuk beson kollaj, sigurisht kërkon shumë tregues të besojë, por nga ana tjetër ajo ta jep fitoren, ajo të lëshon mtuç direkt. Kështu që ne jemi para një situate ku megjithatë edhe majoranca, me gjithë qa po heq dhe qëfar do heq, shumë shpet besaj, do ketë akoma të tjera, nuk mendoj se është kaq qetë dhe kaq pashqetësime për ta. Po, problemi është se ne kemi dy njësi të ndryshme. Jo, s'ka të bëjmë prokurorë, jo. Është pak më e madhe se sa prokurorë. Për mendimin tim, ka dy kohë. Një kohë që shqiptarët e matim dhe ne kemi kohën shumë qpejt, dhe një kohë që bota e matë shumë më vashë dhe për atë që ne quajmë shumë kohë, për ata shumë pak kohë. Kështu që mendoj se do duhet kemi pak durim, sepse gjërat nuk ndodhen kaq shpejt, por që mendoj që shenjat janë që do ketë zhvillime. Dhe një gjë është e sigurt që gjithet a e din se çfarë poshtërsisht kanë bë, si kanë bë dhe më ke kanë bë. Prandaj po mundohen të lënë. Ti je i sigurt që gjithë gjynaçarët nuk kanë nevojë të pyesësh cilat janë mëkatet tuaja, i din gjithë mëkat. Problemi është që ata që i pyesin nuk janë gjithë të vërtetojnë. Por kam përshtypjen që gjykimi për një pjesë madhe të këtyre gjynaçarëve tanë të 30 viteve të fundit nuk ka shumë larg. Nuk është i largët. Mirë, kam një pyetje tjetër për ty, apo do ta bëjmë në një moment tjetër? A bile? Se na nxorë nga tema fare ti. Ne nisë për temën tjetër, përfunduam me çfarë? Do dalim te tema, i kam pyetje unë. Tani do flasim për të apo do flasim? Po patjetër. Te Argita jemi. Po, si është te Argita? Përveç me një fjalë. Mirë, një panoramë më të përgjithshme, zoti Daci. Pra, na pyetë për Argitën si fillim. E lejo. Dhe në funksion të një opozite tashmë, apo jo?
në funksion. Unë nuk e shoh këtë në funksion të Sali Berishës si person, as familjes Sali Berishës. Ky është problemi. Sali Berisha si person mund të këtë arritur në sukses shumë madh me atë grupimin që ka, të gjithë duan e votë besuan, sa vota mori, 25 vota kundër, sa mori.